Haçi për pjekjet e Ballkanit për të barazuar arkimi i lartë. Tollovia, Kryeziu, Almir Kryeziu, pasimi te Gripshi. Largo topi për momentin, por jo rreziku. Armen Thaçi, goditja! Nazmi Gripshi i vën zjarr stadiumit. 2-2 barazon Ballkani. Nuk dorëzohet skuadra e Ilirdajës në frymën e fundit, pothuajse. Arrin që të barazoj. 2-2, çka po ndodh në këtë ndeshje? Edhe një karton i kuq. Për kë është ky karton i kuq? Për dikë nga stafi i Ballkanit. 2-2, ndeshje e çmendur zonë Suarik. Ndeshje e jashtëzakonshme. Gola, kartonat kuq, raste, gjithçka kemi parë. Dhe jemi ende këtu. Nuk ka arpi shtema e fundit e Xhakës. Kush e di se kur do të mbaroj dhe se do të mbaroj kjo ndeshje. Kjo është goli e Nazmi Gripshi, ti 13-ti. Por më i rëndësishmi deri më tani për Ballkanin në këtë edicion. E shpëton nga një humbje me gjas skuadrën e tij Gripshi.